Dancing with the Stars për mua ka qenë një roller coaster. I kam provuar të gjitha këtu brenda. Sa kam qarë, sa kam qeshur, sa jam emocionuar. Kur më kanë thënë që jam me Elhajden, jam shtangirë për momentin, mund të them kombinimi perfekt. Nëse do kisha patur një partner tjetër, do kishe qënë gjithçka ndryshe. Kërcimi që unë ndjej nuk ka qënë më mirë i im, ka qënë ai në natën e movie night, nuk ndjesha unë që kisha dhënë më të mirën time. Ankesa kam nga ana emotive, do kisha dashë mos qajash. Kisha momente që mërzitesha, pasigurie, momente vetë sabotimi. Nga me dhënë shpirtin aty. Ishim parë që morëm 20 pikë, na dha shtysën për të rritur dhe për të punuar akoma më fort. Nuk i futem një gare nëse mendoj që nuk mund të radhitem shumë mirë në atë garë. Kemi patur përcimet mërkullueshme gjatë këti dancing. Dhe valsin, që do në ngellet kujtim për gjithmonë, kam përshtypje. Ajo java ku ndërruam partner, ishte momenti që kuptuam që nuk donim të rinim larg njëri tjetrit. Aty filluam të kuptonim akoma më tepër që donim të rinim bashkë, dhe jo vetëm për të kërcyer, por edhe për kaluar pak kohë njëri tjetrit. Kur ndodhi kjo ndryshim me partnerat apo ka qenë vështirë? Patjetër, sepse më mungonte edhe Elhajda. Nuk e kisha menduar ndonjëherë, tu në këtë dancing i kam thyer gjitha rregullat e mia, them të drejtën. Por disa gjëra nuk kontrollohen. Po jam shumë mërzitur se po mbaron se ke i den. Po mbaron dancing. Po dancing çfarë do mbaroj tjetër? Jo. Duro. Do kërcejmë gjithmonë bashkë. Në plot gojen mund të them ky ka qenë një nga rrugtimet më të bukura të jetës time. Gjithçka që ndodhi këtu, Dancing with the Stars do ngjelen në mendjen time për shumë gjatë ose më saktë do të vdesë kurrë si mendim. Ja, shumë e lumtur për gjithë eksperiencën. Ishte si e shkruajtur nga dikush atje lart që të merrja pjesë të vija. Unë jam Bora Zemani. Për të ndjekur më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni bëni subscribe në YouTube kanalin e Top Channel.